Oj, dere må det bra! Hei du, hanke vi her, direktor i direktoriets direktor av et krig, direktoratet med sjakoa! Mare miku im, bas që shë kishe zemrën për të qekë zoti. Pa ve bas, që ashtu që shë pëllua? Mirë kë kështë ratu, a? Shërë të unë e masit të arrujt a këtu zirën, të që është të munësh me folja, të shëtë atë e zemrën, mire më unë e... Që që është vujë, që është, apo do pjecë? Më që është zonin. Që, unë atë të deve, në unë një marja. Pa shë zotin, fërë të kisha kurë, sukses të... Tranquila, Bambi, tranquila, në gëmë ti mu. Me kejtë du të mosilë mirë, mirë me ato, mirë me ato, krejtë njerës duhen. Bile këshim pas vetë kjellë, cënë tha, pse bre kjellë nuk me hanë gjithë pullë? Tha, ja, nuk bën me hongër vishë një pullë, du të mu bo kala blakë pullë, a që kur ti hangësh me hongër tonat? U e të shë, që më bodyguard jam, nuk më ke marë mu për shëtho ku më nalë, nuk më ke marë me ru, me tru prej nëzve haverë, mos të më le pasi menimet fjela për meje, ti me rëmatu punën me këtë tjerat. Jo, se përshë që po ki qef me më zonkësh para njerëzve. Shluj. Katar. Qele pjertin. Au, kënë përshë pa! Au. Drejtore. Po mirë se erdhe u burë. Po adi so ka pos nevoj kjo institucion për njerën si ti. Po këta asë onër s'kanë mujtë me po. Oh, drejtor, uri me shkollën, e të rënshikovsh se ti ke punu shumë për këtë vend. Ti ke punu shumë uri me dhe njerë. Oh, mje se erdhe e jepja u burë. Bambi, më dhe do drube nej. U kry, shef. Au. Po mirë se gjeta, o drejtor. Po mirë se erdhe. Ako mundësi me shpak mi nëzhe komëse më mërdhim bre diçka? Qysh jo? A po kje probleme komëse mu kanë mërdhim komët? Po qysh, s'po kam problem, mu sosën e mu nëzhe nuk nëzhe, një më prish! Drejtor, me ty është krenor krejt drenica. Une e kum di që ti ke me depërtuve, veç që zhvilluhesh që ka të shumë, s'po kam ormenja. Veç t'i shkon holla gjallë e me t'pa sa kem ri. Zemra mali kish bo? Moje, shef. A pe një mërë këto? Jali i shenkijes. Jo, bre! Djoli i Sevdijes. O, jo, bre. O, Bamiri. Bamiri i vogël, a? E! Hajlozi! Bash! Bëndri mëre që kur je koni i vogël, i ke kolë katë të shpia. Te losh e ke po një mahol. Go! Na gjysh e gurë, dhe që dhe natë këna sus da jak. Që për tërë? Ti duhesh me konë krenor kënë e ki drejtar. Adin që këtë drejtori jëtë, edhe une, kër i mi konë të vogël në klospor, në shkollën fillore në Komaran. E kena recitu e vjershën e por për Skënderbejon. Edhe pa të një policia Serbis, unë e komik, këta e kanë mjë dajak. A, që të pak ma ke balë shumë ishtë nështë. Jo, drejtar për mire pas ke bobre. E, me takot. A ti e pas ke bo zyre, këtu udë. Artesti e këmë nga? Ideja shefit, dhe kja dhe një plime në bërë me qipë të kja për në akodhe. Po me plime bohën miliona. O, ngollim për krejt se e një të rije nuk i dini do gjona. Po më thot, kolonelja, a mu në shbe djali, ja me ma marë qanin me ma qunë derin shpe. Kësë janë t'hish nuk i dhona, hish. Edhe, bollë më rëzër, qysh mi thonë kolonelës, ju, qysh mi a këthi fjallin kolonelës. Edhe, bilin në pëdhak, kolonelja e këna pos, a ti pete. O, atë kujtuet, jemi konë trafik të se bafurat të cërë. Nese, më thire ati fete, tha, mere be djali jem, tha, që më tha që anë, deri me një farveni. Po... Ule me që disha që ka u këtë me plos aty. Nese, e morëm qenin, edhe pithom, orro, ka be breke qen, shtinin gëpek se po naj fliqki jem. Ku me shtin gëpek i plët sene, e mora, si qen u shi i vogël me që i ndrojnë gjyrat. Kë i don pak qen, a un hiq. Nese, e lam qenin që atu mrapa, edhe ja nisa, vazhdu më rrugës tona, kur nuk kom një, veç kur e kom një qenin janë isi mi qutë zona. U cjetë kek! E kur, thash, orra, t'lut na që ki shpirë, thash, bëndi shka, thasë më shoj shpirëti. Aj, ja unë ke karika, dhe. A, që tu, kur e kom potë e unë kër karika, thash, duna me bëndi shka, e kom në kjerën, veç t'i qesë doroshka. Doroshka! Yeah.
edhe te këm shëtu një 50 metra lakë, si me thonë që ati më pru dikon, beson një zoni s'u ka një. Hit, ra! Tash, që ka me thonë kolonele ati fjetës? Kë dhe ke, aja ndrojna me knusë se nuk e mërmesh! Po të me knusë, nëjse e lam qenën ato u nisëm, kur peshon pas syre, kur peshon pas syre, janë isi me në ngo për mas. Të mu qëtë një magozi, së lunaqa! Edhe të nalju në kirën, të ngrej i freni në dorës, midis autostrade 360 shkall, dore në glëg, ljullet boli. Pa! Si në filma, filme! Kur një e madhe mi gjithë qenë të me arma, po? I ka tje, mere që të shpia ti, edhe... Sot e asaj dite, kolonelja ati vete nuk e din ku e ko, që nushin e vogën! Sko e qani, sko mo, a kini kur thunë si kur qani në rush! Në rush! Apo do një najse në vishnë e kush? A krejt shkolla? Ja, bre, këtë fix gjysa. A pe din ata? Jo, ma nuk e din, se kesh lanë pa ardh me atë budollën e vetë. Katastrofë ka ka bo. Edhe janë shumë të rrezikshëm. U Fahrush, po ti je pe qati ka tunë, e adin po thëm me pas muj, di qyshbe me shku mi zbu, pak e mu marrë vesh me ta e, adin... Po thamë s'pedi. O, drejtër, nuk morin vesh ata. Këqi janë. Qëtë këshe, hajë se kokësh e nëreq. Re, Bambi, le, janë të këshe, Bambi. Ata të rehen e nuk të lojnë me kajt, të lojnë me pushu pak të rehen apet. Le, së t'u. Drejtër, lutë ju zotit, mës me mor vesh ata. Po e morin vesh ata, unë e te ma miro me ikë në Kanada, në Australia, të shka të lepo. Dërjes që i kje, më qish për dhez? Vesh prete se ka të dhez ashtë. Ta unë dërjes që i traktorin si krymyllë. Njërzija ka dy Range Rovera në borë, ti me ke traktor të lodhë, halo. I që mërë bo, blostra, me mo, oftyre, o meran si e vlad, oftyre, po ma që të rëmës për shumë shumë. Së për dhe api. Bërë më rëko. Së për dhe api. A beso kryt më kanë gjitë. Të nditën temperatura për më kopë të nejtë, analfabet të shvija. Tu i nxje Sofie i ki, bari, 3.150.000. So kungja i ka gardi 725, so ploka i ki nalt, i ki 325, posht i ki 98 ploka. Da unë shaloqin për inteligent, ko boba. Shumë inteligent, vëlloj pashku në kanot se lo. Ku ki me shkuve? Ku me shku në kanot me punuve. E s'ko pëtëm! E s'ko! Ku ki me shkuve të e? Do me shku në Toronto ose Vancouver. Ma e vlot. Po, valoj. Më bre se pasha shpirtin e në unës pasha që t'bil që po rëzon ka më buë mirë, qëre, Bob? Unë e di që atë ka thonë, Boba, që tuneli o terë, bun fut tuneli të drita, edhe e di që ka qilu e tuneli i gohot në ka orë që du, po pa u këry, edhe pa u buë mirë që ore nuk o. Jo, drita po vjen për muë, dë më më qërru drita. Mjeta e në alfabet e shpia mjeta. Për herë të fundit i më komë Prishtin në vërrim të Ibrahim Rogovës. Qëtëherë i këmërof për ftyre Prishtinës, kur mos e posh, s'ma pruni zëti me po. Më bre, vlatë, më s'ma thoj zamrën, adi që dashni më të modhe për bubën, se e vlodi nuk o, më s'm thoj. Më pos dashni, që po du me nejtë shpija në alfabet, po du me shku në shkëll. Po, Bob, edhe unë bre, Bob, po du me shku në shkëll, ti, po me qka bre, Bob, që gjoltë me i hongëren, me qka? Po qka ke luftue? Shokët e tu në qeveria ty, dhe që i kamën e komandanta shokët në ngusht, i ki hamamin tem. A e po ta shonë se mi hinë aeroport, pas mujtë e mjef njerët 4.000 euro të lypi, u më le pa punë. Qyre, Bob, unë e kilë që nuk jam, pas i korruptun, Bob, nuk jam, se amaneti, amaneti rilindasve, konisa, Bob, konisa, Bob, nuk jam kalon me vjell. Unë në basis të kalon me vjell, shqit e pro të okën, i kënë shua të 2 hektarë për vërë, e unë e metë analfabet e shpia, shqit e të okën. Qa me bo? Pite golash me bo, me shi të okën. Shko mere mjetri. Ha? Shko mere mjetri në gotë. Po të me shi të okën, ha? Shko mere mjetri, dhash.
Ta lëa se të hapë, dushëm babash. Pra, sër, urë në të kutim ati në klasë, ta një vje dhe one. Po ku je ojnë e rumë? Jo, jo, hish po ku je ojnë e rumë, po falë. Ej, shkollën të e kështë e bleja. Ku? Atë me kështë veti ty më mes në lotë, bërlën ku ka bo kje punë. Ku shke që kjo farë? Kërë të farushi, shokimi. A, mi pas kem ledh ata të koflerë këtë të fila. Të ka me bo brezja ku më njerë, ju të tash na i ku më fru, këlla veti ka pak të me qëto. Gant, mi kini rujt dhënd bashko një kontri, më fal, u habita, kini kry shkollën universitare në Vjenë bashkë, asë më ledhë. Ngam gjako, ngam një zemë. Farosh profesori është njoni pej profesorve më dalun, është profesori dukate shqytetare. Po që është sinqerta, edhe dhët i kina ru bashkë për një 20 vjetë. Shka më ki thyrë. Met është i në punë. Mirë. Qu. Drejtori po të thyrë në gjene të klasa. Ka pun më këtu, shoka pun këtu. Kjo është prodekan. A me pas këtë ka fil ato matë mirat. Ti pronor, kjo pas ka këtu i fil prodekan, a? Nga një, mës të bojna kitë punë mëve. Qëtë sënë, qëllim të registrojmë studentat, e mës të kapëm Gjakov kitë punë me të keshë. Ku janë Jana Hajdari e këta qërtë? Jana Hajdari kësë me të vjenë nesër këta tjertë në shkendi po luinë futbol. Hajde shkujmë. Ej, për ima pro dekan ti mu ki bu këtu, a? Po, pa dhe Gjakova te Teresa te këshiren, te te zavendësojnë, a te tani mës pëdala te në sektorin, ku më flenë shpirë dhe a gjene te te juridike. Në lokman po te nuk s'dins. Jo, jo, di, Gjakov qeshë. Jo, mërse s'din, se 3 vjetë në klasë këm pas tikë se e kipu mësimit. Qire Gjakov, te unë atin është ta përmendësh, nuk i di e se enët mire mona te jetë, sa të kudo më ka mësu, më ka buni farë prevoja. Prevoje! Mos më dërprejba te prevoje, përvoja te detoje me mu kopën qështi. Që ke lukmoni, që shabot pëm, që ke lukmoni, ta një atë ligjën e Sponjës, ta një teritorin e Skandinavis, Francës, që ke lukmoni, dime ti kalzu studentave të vetë, atë qish qelet në parkengi vetura, ti qiq, pa ju a vetën, atë vetë të i bërtit veturës. Ka, që kesh me fund, janë hajdari, kjo e kodat onën e vetë edukativo arsimora. Hajde profesor se metëm. Mërë zëti modi i shola jam ondër. Ko kanë dalë këto nërja si këpurdat? Ganimet goshi. Qishbe, ganimet e gojim një plipja. Gole, qka po lipti këtu? Studenta e dhone. Poha. Qa kibre, Gjakov? O, jo, s'ka Gjakova, kur gjo heqë. Vazhdani. Ja, ngam ti plep. Gone. Masera bachelor. Prej vitit par. Mirë shumë. Më falë, mës jesë latinës. Jo. Po, ki po të me thunën që ki kur... E, që shë bunë edhe njerë? Ja, ben nuk pëdisha për të. Em? Ben bunda Türkiye'den geliyorum. Niçin duymuşum ki koleji Osa Amir'da çok kuadrifort podol. Pa, pa, çaşçı, pa. Ngam, asun ya fen pak, şepa? Şun pyti me vend. Po, mori, po, dione pak. Po, mirë, qyrtën mi aboti, qyrtën mi viju mësimin, qëfar gjuhe? Pajton? Shqip! A ti me m'kallzu shake ajo që ju rshkat shqit aty me do faru shtria me do kjo grushteti? Libre rrëve të mësjane, libre! Ate se nuk jo hoqa cop! Babash, e dhe ku është e jo, na? Dhe këtë jetë, nej, të mëlla kuqe, vlad. Të mëlla kuqe, për e kom prejo në mëlla. Ani, boba, mirë ja ke boba, atë kuftë. E di, bob, e di. A jo, na krejta? E jo, na, bob.
Vë të halë, jo, s'kem babush, jenë falim nërë, shumë që ma mënësove, njetë më të mirë. Ta këtë jesha për të mirë. Abe, babë, baba jo tukën, që jeshet për ty, po zëtë nëna mu të doshtë edhe vesh të jepi për ty. Si se ti në ti dashnine e vladit, babë? Ta halë, jo, s'kën e divëla që më kërritë bëllë me munime. Babë, hajde më së zgosim, hajde në që të mosim, hajde. Ama këtë. E kam refuzu edhe Ismail Kadarejnë. Edhe Columbia Picture. Jem konë edhe në Burg. Ama nuk kam nejtë, shumë vishë një vjetë. E atë e kom shkru një liber shumë të mirë për jetën teme. Po më nëjë me bon film, se është del një film shumë i mirë. A di farë film i delve, kur ta shkru ju në del shumë i mirë. Se për me kom hekë shumë, a disa shumë kom hekë. Pi policisë, pi shokëve. Pi, edhe pi babës të embe heksha, veç në dilke të dera, babaj, ku po shkon? Po shkon, ish mija, temas, kam hek. Ja, nga mërdial, pse nuk po shkon një ndo programe së të për tri, adi më relaxu, knoqësh, ha? Shumë po të pasemi mija. U, e kom provu, po ja, s'ka pas për mërësime. Marë petut nga qohet e fshin, nga i dit, të Qa si shetë të mija, vdjeli mirë. Ja, mos e tëtë, se pej natyres në kam emocione kështës. Cila është në gjyra jote e preferume? Ko, pa, ma, pa, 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 pa. A dhe una, bashish mës me fola? Ja, pa me fol, po me desha me folin në të cilën gjë, ku e ke këshirë, thë? Më... Nga, djallësh, 98% testit e ke plëcu. Qështë e di për që të nga thire mua vita? Jo për di edhe onë, po... Qa me bo më redjem, qa me bo... Po di edhe... Zotën... O, shaqë, nëse zvazhdojnë këtë shkollë këto, me bo me dalë jashtë më zetë për mu. Po. Ti shë që shkupit, anë? Po. Ti u akone me një varë bashkime, ati kështë e patë thikit bankën në Qekia, ati nora ditë ditës, dimi e ditën. A për një? Ja. Ja. E u akone në kështë a ipi kështë a imi të këta ditë të saroj? Ja. Qupet e ljash, bese në shashtërgjese, ati o ati, qua që, qua. E vlad, ku je djoli jam? Një dy, në dy, njec jam. Po e ti, bob, që je njec, po ku je? Po as jam shpijem dollë me bobën dhe me motokën. Po unë jem bobë jëtë, o fuk, o hut, po ku je se më plose, mo? Po përsa ma mire krejt zonin ndryshë për të qëtë. Po që unë nëllë, bre, o fuk, et, vazhdo. Ma bosh, më ka do një problem. Që u bo, bob? Këm zatet muri. Në muri? Po, pasha familja, hajte se u po puna kjes. E, qështu? Pa, pa, hete mi doshtur. Ti ku e sheti vjetën, a ti mbra pa tëri viteve. Me gjithë forcat e mija, profesor. Pa, e, me që ketë përgjigje, ti te une e krida. Bravo, hetem, po më pëlqen. Hetem, dhe një mënyrë ose në mënyrën tjetër, ti e kohen pjesë e unë, ja. Po kalëzëm, vetëm, qëka të shtyni me kunguru? Roha! Unë e kom motivua! Hetem! Pse hetem pëmenon që duhesh më konë pjesë e kolegjit? Pse? A e ki për një me, a e ki kësi humorit Gjakovës? Bele, kalëzëm më s'lodha! Mërë jo, jo, mërë hetem është pytje? Kom vendos, sepse hetem nura nuk lejon që koha të jetë armik i përbetuar i një shpirti si që shpirti jem. Dole unë pak, aerosma. Ke tekstën ke ka mushën 200%, a ke për mu që ke garancia. Urime, hetem, urime! O urime e o gëzofshën.
A me të mira. A, djali talentum është kë. A, pa, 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 pa. A, është djali hyrijes. Më falje. Edhe, onë shumë i du kofsht. Edhe kom qafë shumë e punu me fëmi, se shumë i du fëmit. Pave, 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 me beba, ti me lëloka, me pelina, me qishja, papa. Falë, emrin Bardha? Po. E këzapsh, emrë shumë i bukur. Falim dhe. Kjo shkollë ka nevoj për femra të meqme si jo, Bardha. Unë si profesor e kam shëqnin e gjanë. Edhe ju premtoj që në tardhmen një vend pune në kuvendin komunal. Eh? Jo, falinderit, së më pëlqen me hina Sesane, shumë falinderit. Jo, jo, të pëlqen, besom. Jo, jo, së më pëlqen. Edhe një pytje personale. Mm-hmm. A je martume me Blerën? Jo. E dashur e ti? Jo. Si ka halës? Jo, jo. E ku pët një anë ty? Sti. A, e fshatit Miradi? Jo. Pane, pane. Pe, pe, pe. Pa, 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 fuk e vilat, a për të shohin sytë që a për shohin të mirë? Jo, pasha faminën, ba bësh po gjetë fabrika. Vëllohin, a pas ka thujë pjesë në do këtën. Mëre e vilat këtë, vish dy udhjen. O mu bo gjoku diktërt me ngu, o mu ros pare diktërt me në fytë. O, rëft, pa du me kajtë fikzimit, a? Për nuk i faj, djali, em, ku mos me kajtë që në tëkt pareve të du birë. O, zëti madhi shala magasin, shkojsh me të marrë harës. He, mërëllat, atë ka thonë, baba, që mas ati territ, ati tunelit në fund o drita? O, vallohi, së të sababile. Mas me e, vlad. Tonë... E pa ta njek prej toponës, adin dhejtë gjamia e lopit. Po qatë mike, adin bashkë të pruga të të treni mike. Se e kom një dësta të të gjamia e lopit qëtë sigore, se më konë të ta do për gjysë më sakit. Po mike, qa me botësh? Masanej, më vitë parë, më kujtuhet, jo më vitë parë, më vitë dytë, se s'kop qep me folë, abdin nga bim, sakë të thëmi formote. Më vitë dytë, e pa ta gjujtë prësorin prej dritarës, prej katit dytë, jo pa pej katit katërt. Val, atë arsintorin që i ke gjupi i katit katit, që falon të t'ka jep? Ja veç traj, së s'pon kujtu, vëllë. Ndëk... Kom e t'apru që atëm. Jo, më se lëdhë. O neve, kom e t'apru që atëm. Nuk o problem. Besën e ki. E, masanej... E, katër herëm kanë arrestu. Hmm. Oh. Po, masë djoli deputetit, e s'kam posë që me mbu. Që e kjo e një bobën të. Po, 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 e një, e një, e një. Ti gjeli Prishtina, san? Po. Këtë fara grunin, këtë agrën tri leqen, këtë ulpionet, kësha kam i tikri mërët njështë, ka apë e një të këtë qësh e ko. A, po nëllësh? Po, po, qësh s'nollën, unë aty. E, ku me tëm në... Po, ti djoll më rështë rosti dytë që në ato në lime burgje me sen dhe... E, kom i farë për shtype që kanë ngatru objektin. A, me se kena ngatru mërë në objektin. Ti djoll, me s'kidosh mërë me shku që atë në fund të rrugës, që që atë në djatë me njëherë është një objekti madhi sërit, ati sëj bukër, a bëdina... A, që ka bëdo me treguthje, i lojtën e jama, a pa t'ja pëshet, lojtë ta, që e më të bune? Fol mërë fol, në su i kop që me më fol, jë me më treguthën a në koridor me të po, me mik. Qëtëso, qëtëso, Astrid, qëtëso. Qëfar qëtësu, mi mërë, ku moj, s'moj mu qëtësu. Pa, unë të vullim jashtë, vullim jashtë. Kur gjomër nuk thash, ej. A, pe mshil. Baba që është ai hodhe. E vila, mos mund të quhë një kjeza, no të moja vjetën ka dole. Mirë dita, Djolë. Mirë dita. Good evening. Qi e, ti e, vete, vëzni loku e, familja, në unën. Mirë, mirë, jena pas, rahat krejt. Shumë po bjen mirë, po mirë bre, shumë mirë bre, pas këti investu këti vjoj? Për bes mirë kam po, ndërë shpis. Të qik, apo një gjëst? Me një herë. A u restoranta?
Jo, kolat shkoll. Çuçu. Shumë mirë. Shumë mirë më redhja olë, po këpo pëllkone e bojë për kësi farë panor që është në rritën menjën e bobek të rinis. Bile, bile, me mëngu e mundi kësha tre fishu e numrin e këtyne panorve, respektivisht kolegjeve që pëlluti, se përdije kur, ama kur, nuk o të mom. O, që është të fu, kreblat? O, noj, ba bashkolla t'kjell. O, a vera, disho njeri bashkolla. Njeri bashkolla si, si himeri bashkoll. A, gjej mirë, a i. Se në gjehi meni, na? Qiko, pire qatë gjusë, ma shpejt. Pire qatë gjusë. Qeshin njësa atë me këtë gjusë. Apo, ati ti mu me më... Kalëzë. Kush është aji që ka fundë ka që mirë me investu? Dre pranor ju ndru bas këtu. Drejturi ju konë mas pori pranor, që s'pëm kujtu që që pa temnin. Tani ju konë kje profesoresha e fizikës. Masaj është drenica, kjoj drenicës është pranor. Sa kam kujtu të as kjoj që pa temnin, bre? A ka më si jem në të bjem në të rënd? Valoj, në bas, si jam mirë me e në. Bje, Bob, lagë, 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 lagë. E ti, a ti me më kazu që so vjetë u qirkë për kolegji? Që një 3 vjetë. 3 vjetë? Shumë mirë. A ti me më kazu ku mi me qëtë në qëfar drejtori? Se kena me bisedu për do fare kurikula, për do fare donacione? Zyre ki. Qërë e diolë, duna me tonë që dhe këtë 10.000 diolë. Andes, shumë më basë të ti, ka që gjëzatë një burë këke. A këtë gjallë jetë, apo? Ja, i kështive, haver. Që që kështive? E, fukë, jam jetë maj mire në rajonë më stortë mërësi. Aha. Drejtorin zyre, ha? Zyre. Kështë përë përë, a vëni pëjtje? Po, po, fërë. Ka so, që e këni që cikën? Jo, sen. Sen, ha? Pije për e gjusën, bësë përë, pije gjusën. Po, e pina, se Babosh, e betë shu kalë mas me janë shmange, unë se kështë e shpo se dhe... E bosh, Bob, e ke mahnit. Ma libe numër e telefonës, jala. Që është duhe, Bob? Ka thonë, Boba, femna o si hia, në njekësh kërësën në nëzënë, në ikësh gjithë më roba gje. Pa, veç mu më kam boshën, femna në hia, e thot ju mirë. Po pëse na vje dita dhe njeve? Kësë me dhe, Boba? Kësë me Boba, në të kemë. E doshton, emri juaj, Sabina? Po, ama mu kretë më thirin Sasa. Sasa. E lindur me datën 02.04.1981. Veç pak, se unë e këm lindë me 05.02.1980, ama mu ma kanë gatru datën komun, se unë i kam veç 24 vjetë. Mirë, shumë mirë, Sabina. Pra, Sabina, datën në komun? Sasa! Edhe mos më shteni me bërtit, pse po më shteni me bërtit? Mos më shteni çikën me bërtit. Sasa. Po. Cili kishte me qen kontributi juaj që kishit me jap për këtë shkollë? Po. Qish, më fuaj. Sasa. Kontributi juaj që kishit me jap për këtë shkollë. Po e di, po çito kontributi pak nuk e kuptoj. Shka i kishe dhon shkollës? Aha! Jetën definitivisht. Oh, jo, jetën, shpo me ndoni jo, po të qysh kisha bo gjithë shka për këtë shkollë. Aha, braj. Pak si e mu me në tje, po me në. Sasa, te jo përshon një vajzë e cila reflekton bukuri. Qfar kuptimi po me në? Da më sëm keq kupta, nuk thash kur gjo. Te jo përshon një vajzë, cila në shikim të parë, jep një siguri, një energji pozitive. Ti po mdo këtë je ka ma gjunë. Karat. Jo, ngam ti motra jonë. Mos i jep se në vyrësh, ti Sabin, Sasa. Se krejt nga qka përmonohën për mi. Jo, unë e po kuptoj shumë mirë, veç edhe pse pe kuptoj që ju jeni ka ma silni. Jo, nuk jem të asil, oj motër, nuk jem të asil. Ngam, këtu nashta mund më të asil njo, se tonë s'muj më të asil, se dy njoja nuk silët rëthteje. Më falvesh pak, drejta, më falvesh. Sasa, në aplikacionin tuaj të mbushur, si asë një herë me parë, profesor, në asë një student me parë, thuhet, qartë, jemi... Një grup studentësh që kontribuojnë për bletët dhe marrin pjesë në festivalet të ndryshme botërore, bile javën e fundit, ne kemi japë edhe gjak! Për bletët! Kjo, kjo lija qenit, për shembëll, atja mi rokse i bletës, ashtë të mërmenjë. Më falë,
Lyren, mos e ki diçka? Lyren e kam kujshike. A, po pesha si kove të fundit ke pas kontakt me ta. Jo, na nuk flasim e Lyren heq, se vllai Lyres e ka shkel gjyshën tem me kerr. Edhe tash parameno, ata pe majnë gjyshën e vetë mshil, për mos mja shkel vllai jem, edhe... Lyra është qurë. Cili kishte me qenë kontributi juaj, Sasa? Wow! Për këtë shkollë! Krejt që kjo është kam do kësi deja vu? Jo, Sasa, unë ta bona pytjen, është tjera dhe. Cili kishte me qenë kontributi juaj? Pe di ku pëdon me dalë, shumë i me di! Qef! Goshta! Unë kam qef, edhe kom u kom femna e parë me ndikim për minal krejt luftat e bërë! Ame për qefë të me fojnë, për të me fojnë! Po du që one me kon shkaktare që vetë vendosjen për me pajtu me pushtetin. Edhe krej që ka po du është 1 milion euro se ti për jën kam du. Gëm, a di qka, a që mi bre për qofë mi ton e ti që jesëm ka pak sëj pune, a? Vesh pak, se one pak ma herët tash se ju jeni ka ma gjuni. Oj, sos! Atë shtin për me kjesh, Erman Mamoqi. Libre, rogë, ti. Gjere me pjetjet, e. Lujna pak, veç pak t'i ku që duhet qëto qaka, veç pak, ha? Lutna, lëshama qëntën, mos... Mos o popre, nërva se pas shon se hemra, mos e këke shike e rje mirë. A në qesh pak, tik, tak, tik, që e pas këse sa hatë, tik. A në shama tash, falimderit. Që e saj mirë, për pas... O, mos e po ma thënë telefonin e ko, po mi thënë Muresana? A në ka dohali, mos e në zeja ki telefona, ha? Po, ama... A me hapë numrin? A në mëre qëntën, mos e po mi gjunë më rësarët këtë ma qantën, oj pish! Shoma më rëqantën! Shoma qantën! Oj, USB, e që dore se të ho! Shoma qantën! O, kronë! E, shoma kronë! Shoma më rë kronë! A pëm sën hec? U ma të rëkronë! Uë, ha, ki herët zome! Ku jem e di peshtë, ha? Uë, që shi? Ku jetë? Që e fuk me kënje? Me vetë vendesin, me babën të e më glëp. E zesh ka të pretë zyre, shpejt. O, bo fuk. Tu nga tjeta me si mburri? E u hakihet, Granaria e Trenic. Hajr bosh si e dole me si mput, qatë qiti rruga? Mua? Onrat hake. Onrat brëmëtën hake të notën që sonë t'ju për me qatë me duhur të mdaj, son dolin për në në tuk i bave, son bim për i qjede, nonën tjetër boba plak. Pa pëgjyshri me demek, a kje, ty ma bu, ma qanej e vlad, ma qanej, në vjetë ftonit, në vjetë ftonit, në vjetë ftonit, a kje. E, dola me bu, lafse, i gjolli me gjoll, i dekti me dekt, a kje. Ty, hajrë bofë shumë i sinë, zaj, gjithë me shumë ke full. Po, i. Ua, vërë që a mi hopë sytë, për më shpën me shëkim. A s'kja po, s'pas ke fa njerë e shkallon, kërë. I e për familën, ku kënon për trosha. Ku shi të dzenë me shfarë glopë. Pritëm pëllu të mësevish për shkuj Petër Zajqantën edhe krema. Farosh? Po, që të tjere, Farosh, që në se e thej? Një në mërë se ta që jesë me paklo, farësh! Upa, up, up! Me në fu! Qo bu? Farësh i mena, pasha shvirti në ozë ma bërë farësh profesor i mena! Ma dyrt e këti tim, po të qajt, Bob, ma! Pse dyrt, ma? Ma, Bob, ma, Bob, se... Farësh në ki mena, ma bërë! E villat!
Prej të mjeli dhe këti jashtë me në kurën krejtato. Mos i presh sa në tua, djoni jam. Qëtëso? Qësh, qësh? Krejto tato, mos sa në tua. A shkëllu në të mi. Hajtë popa jam. Po kështë të thimë pashara, po. Mo bo, pse krejtato, mo bo. Hajtë në kime rana. Hajtë se ndërish, mo. Hajtë në të mi. Hajtë bo. Mos marë parë mëshë. Se popa i kohë dhe të lofe, hajtë bo pse. Hake. Edhe djori mundësi, edhe mu dëni me mbo me ljue. Kena problem të madha, hake. Qito kon orë, hake. Kur pe këshyri venin, pesho dhe bobën të në plak, që rritë e mërë. Hajtë orë. Nështë, harru. Po, fëmininë mërë, hake. Kujtimet. Biografin, hake. Historinë e familjes të më ke shkatruhe. Onrat e mija, hake. Veç. Masi jo tempull i shajt. Masi jo fanor. Masi jo ne më ndijes të shkullës. Këqyri nështë. Nështë të letoj pa. Qërbe mi sinë dyqysh, bëni aksoj punë, zbot e pak. Po shë libra, po më shirë të trupe. Kështu që ne më ndijes, ne më të shkollës, ko me zbut këtë punë, një me zbut, po pa mokë me bo. Falim dirit shumë, mi sinë. A ke, so e qërë një shkollën? Ka në shtatë kësmet. Në pes e pasë më letë me fukën unë e viktu, edhe për qelësa, pulim njësa. Hajde, ditë. Hajde, babuzi, jam. Shajep. Farosh. Dil. Dil se o bom më të puna, Farosh.